Ministria Arsimit teksoj se nuk ka vendim për mbydhën e kolegjit Jahja Kemal, Ministri Pishtar Lutfiu me qëndrim të prerë se kolegji nuk do të mbyllet, a i për sëriti qëndrimin se kolegji i plëcon të gjitha kushtet dhe se nga një shtatori do të startoj me pun. I pjetur nëse në dikasterin e ti kam britur një vendimi që vetë Lutfiu nuk pojnë në shkruan, këj i fundit demantoj këto informacione. Asë drejtuj e kolegjit nuk presi një vendim për mbyllin e kësa e shkolle. Zëdhën si kolegjit ta se mes të shkollës dhe Ministrisë të Arsimit dhe Shkencës, është takim jo zyrtar dhe kanë inkurajuar që të vazhdojnë me punën. Me gjitha të në rast të vendimit për mbyllje, kolegji është i gatshëm për epilog gjithësor. As nuk mendojnë për një vendim të tjilë sepse nuk ka gjasa. Pse të merit një vendimi tjilë me kërkim të një shteti tjetër? Brindi Jahja Kemal është i Macedonis, është temeluar këtu dhe në këtë vënd funksionon për 20 vite. Jemi takuar ju zyrtarisht dhe gjitha që në kanë thënë ka qenë që të vazhdoj punën tonë, deklaroj Surja Tauk, zëdhënës i Jahja Kemal. Ndërka që pas informacioneve në opinionin për nëmbyllën e mundshme të kolegjit Jaja Kemal, disa në të registruar janë të rehequr nga kjoj kolegj. Ta u kështoj si këtë vit në ciklin fillor janë shtuar dy paralele, ndërsa shkolla nga lagja autokomandës në shkup, sot edhe zyrta rishu transferua në lagje në karposh. Kolegji Jaja Kemal në Macedoni funksionon nga viti 1996.